sistemi limbik është... Numri i fëmijëve me autizëm po shtohet, e ndërkohë sfidat e rritjes së tyre po bëhen gjithmonë më të vështira për prindrit. Shifeni kur nuk është mësuar. Në një takim prindëror dhe profesionistësh, aktivistët që merren me personat me spektrin e autizmit i kanë të qarta kërkesat ndaj shtetit, por vëmendjen e tij e ilustrojnë me një fakt konkret. Të më falni Ministria e Arsimit që e cilësoi, por me ardhin e ministrës së re, realisht nuk kemi kontaktuar asnjëherë një takim të mirëfillt me ministren. Theksi gjatë muajit autizmit është vënë tek nevoja e qendrave të posaçme afër vendbanimeve. Ndërsa tërhiqet vëmendja tek mungesa e kujdesit për personat me çrregullime neurobiologjike që kalojnë moshën mbi 15 vjeç. Ne nuk kemi kërkuar mbështetje financiare për familjet. Shërbime dhe vetëm shërbime. Janë 170.000 persona afërsisht në Shqipëri me aftësi të kufizuar. Të marrim vetëm 2 prindë të tyre, një kalkulim shumë i thjeshtë, jemi 50.000 persona vetëm me të drejtë vote dhe kushdo qeveri që tihet përballë nesh do na ketë frikë. Nëse ne do jemi bashkë, do na gjejë zëri më shumë. Të shtohen dhe të hapen shërbime të mohuara si 15+. Vitet e ikura të kujdestarisë të prindërve të njihen si vite pune dhe kujdestaria të kthehet në profesion i rregulluar. Ministrisë së Shëndetësisë i kërkohet të shtojë mjekët vlerësues në rrethe, pasi shërbimet janë të përqendruara vetëm në kryeqytet. Dhe problematika më të mëdha, ma besoni, janë të prindërve që jetojnë jashtë metropolit. Mbi të gjitha, ata nuk kanë një vlerësues të instaluar aty, të vish në Tiranë, erën e parë duhet caktosh ditën dhe erën e dytë duhet bësh vlerësimin. A mund të vlerësohet një fëmijë me autizëm pas një udhëtimi që vjen nga Saranda prej 5-6 orësh? Fiqemi që të bëjmë më të mirën. Dhe sigurisht duke sjell dhe duke përkthyer në aksione pozitive aq sa ne na lejohet brenda të gjitha politikave sociale, të gjitha shqetësimet tuaja dhe të gjitha nevojat që ju keni. Sigurisht që është shumë e vështirë që t'i adresojmë të gjitha. Eksperienca dhe të dhënat e mbërritura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës tregojnë se fëmijët autik po shtohen teksa pjesëmarrja e tyre në shkolla po bie. Fokusia e fëmijëve është ulur në regjistrimet në arsim. Dhe marë, sidomos, fokusia e fëmijëve në klasa parë, klasë 2, klasë 3, ishte akoma më ulësh, gati 10.000 fokusia regjistrimet në shkolla. Po ulen, ndërsa trajektoria me fëmijëve të shpëtimeve të ndryshme po rritet. Të regjistruar e sëmundjeve mendore, gjithashtu në të njëjtën kohë po rritet. Dhe nuk bëhet fjalë vetëm për fëmijët, këtu bëhet fjalë edhe adoleshentën. Sa është përqindja e autizmit në Amerikë? Është një pyetje si të më thuash sa yje ka në univers, kupton? Sepse ne nuk e bëjmë këtë lloj siç është në Shqipëri, është pak raw data që i themin e pa, domethënë të gjithë në një vend. Shoqata dhe prindrit kërkojnë që vëmendja ndaj tyre të jetë 365 ditë, e jo vetëm në ditët përkujtimore të këtij çrregullimi neurobiologjik.